Miqtë e mi, do të shkojmë tani në Malin e Zi. Kemi pasur trazira, një situatë goxhatë të tensionuar në Cetinje. Dhe në fakt kishte të bënte me shugurimin e kryepeshkopit të Malit të Zi. Pse pikërisht në Cetinje? Cili ishte roli i zëvendës kryeministrit Dritana Bazovic në atë operacion që është pak të thuhet i shumtuar? Dhe çfarë pritet të ndodhë tani? Do të flasim për këtë me Nikol Gegaj, është nga DPS, partia e presidentit Malazez Milo Gjukanovic. Përshëndetje, zoti Gegaj. Gjithashtu përshëndes juve dhe gjithë teleshqyqës. Atere, cili ishte roli i zëvendës kryeministri Dritana Bazovic në atë që ndodhi në Cetinje? Zamens Kryeministri Dritana Bazovic ishte një prej komandanteve, apo të themi koordinuesve, apo drejtuesi kryesor i organeve të sigurimit që të ndodhin disa gjëra të cilat janë, mund të themi, haptas e lajtyrë, jo vetëm në historinë e Sjeverisë së Malit të Zi, por edhe në historinë e ortodoksizmit, sepse mendoj se është absurde njeri, vetëm njeri pa dinitet mund të lejoj vetin që të hyjë me helikopter në manastir. Treshi i njohur i cili dëshiron të destabilizoj jo vetëm Malin e Zi, por të rajonin Putin, Dodik, Vučić, së bashkut me kishën sërbe, ishin këm gullës që kjo ceremoni të zhvillohet në Cetin, e për fatke si kishin në zyren jeshile edhe nga shefi kryesori, pra drejtuosi, koordinuosi i forcave të sigurimit në qeverinë e Malit të Zi nga shqiptari Dritan Abazovic. Do me thonë, ishte ai që koordinoi gjithë letemi veprimin e policisë, të sigurisë, shkuarjen e mitropolitit në Cetinje? Po ishte deklaratat e subjektit politik të cilët i takon Abazovic ishin njërë deklarative, verbale, retorike, se janë, se nuk është diçka e mirë që të zhvillohet në Cetinj. Pra ishin njërë deklarative kundër shugurimit të mitropolitit në Cetinj, se ishin në lata të vedishëm se mund të shkaktoj dëme të mlaja, jo vetëm dëme materiale. E kuptoj, por në terma, zoti Nikol, në terma praktik, a ishte zoti Abazovic, a ishte koordinoj gjitha të operacion, le temi? Po me siguri, Abazovic kishte le takime një pasnishme, cilat edhe mediat i kanë përcjell me kryesor të kishës sërbe, edhe me Joanikien, po edhe me bashkëpunëtor të ti të ngusht, se si cila formë, mënyrë, apo trajta është me mira që të vinderi të shugurimi ti. Jam i bindu se Abazovic, pra Abazovic ishte, po të ishte kundra me këmgullje se nuk do të zhvillohet në Cetinj, kjo ngjarje e tillë nuk ishte ndodhur. Edhe pse në një deklaratë deputetja e subjektit politik se i takon Abazovic, Bozhana Jelushić deklaroi se ne kemi një qëndrim si subjekt politik, mirë po Abazovic i duhet që ti përmballej veprimeve le orientimeve të qeverisë së Malit të Zi.